Rreth 20 sportistë kanë shënuar një pjesëmarrje më të lartë se vitet e tjera në kampionatin kombëtar të bodybuilding natural të zhvilluar ditët e fundit në qytetin e Gjirokastrës. Kjo veprimtari organizohet nga presidenti i shoqatës INBA Albania Nikolaj Muço, i cili është vetë fituesi disa medaleve në gara botërore të këtij sporti dhe nxiti vitet e fundit për hapjen edhe në Shqipëri duke i mëshuar përgatitjes fizike të rinjve pa përdorur substanca shtesë. Dhe 32 vjeçarja nga Lazarati i Gjirokastrës, nënë e dy fëmijëve Oriela Trako, është shpallur kampione në kategorinë e femrave, teksa stërvitet prej disa vitesh dhe ishte përfshirë edhe në garën ndërkombëtare. Vitin e shkuar ajo zuri vendin e tretë në kampionatin botëror të Natural Bodybuilding në Las Vegas të Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku morën pjesë 50 shtete duke u vlerësuar me medaljen e bronzë. Mendoj se është mundësia më e mirë për të shprehur gjithë punën e kujdes sportisti që është duke marrë gjatë gjithë kohës me këtë lloj sporti. Aktivitetet e tilla të nxitin të punosh më fort, por nga ana tjetër të shfaqësh edhe atë çfarë individi ka arritur. Çdo sportist arrin me punën e tij. Për sa i përket nxitjes së femrave, do doja shumë që të kishte më shumë pjesëmarrje. Është durata më e mirë, unë e kam thënë edhe forcoj mendimin tim, durata më e mirë që mund t'i bëjnë çdo individ vetes së vet. Në këtë garë spikati edhe Antonio Paloka në kategorinë e trupit të plazhit beach body, ndërsa për të shë sport kanë folur edhe disa prej protagonistëve të tjerë. Nisa si një ëndër, domethënë, për të futur në palestër dhe pasi u futa kam një 3 muaj dhe dash maksimumi për të dalë në podium dhe për të marrë çmimin kampion. E pash që mund të kisha një potencial, le të themi që mund ta vazhdoja këtë sport dhe e arrita qëllimin, domethënë që të dilja kampion për moshën time. Edhe unë njësoj si shoku im e kemi filluar bashkë këtë sport. Dhe kemi të kute 5 muaj që e për sport. Duke e provuar të gjitha sportet, ku sport më ngjiti më shumë dhe më pëlqeu. Përveç këtij eventi që mora këtë diplomë, shpresoj që të dalë më mirë në eventet e tjera që të marr pjesë. Është një event që mbahet çdo vit. Falenderojmë presidentin e shoqatës, si është Nikolaj Muço, dhe organizatorët.